Mbasi është stil hetimi, por bën përshtypje fakti se për shumë kallëzime penale me akuzë korrupsioni ndaj zyrtarëve të shtetit e biznesmenëve përfitues, SPAK nuk vepron në kohë sipas afateve ligjore, ndërsa për kallëzime jo zyrtare veprohet me shumë shpejtësi. Për shembull, prej 5 muajsh është lënë pezull dosja salillari audituar nga KLSH për rrugët e Borshit dhe Sarandës me vlerë tenderi 22 milionë euro, të cilat rishiten 5 muaj pas përfundimit të punimeve, për shkak të cilësisë së dobët e mosbatimit të projektit. Me raport auditimi, KLSH argumentoi se shkaki i rishitjes së rrugëve ishin punimet me cilësi të dobët dhe mashtrim e volumit punimesh nga firma salillari, duke zbatuar projektin në masën 60%. Ndërsa SPAK, pa çka se hetimin e ka të plot, me bazë ligjore e prova të dorëzuara nga KLSH, ka 5 muaj që nuk po e fillon procedimin penal ndaj biznesmenit Pëllum Salillari, duke e kyçur dosjen në kasafortë. Madje mbi këtë dosje, SPAK ka vendosur dhe kallëzimin penal që Studio Ligjore Jurisprudenca ka bërë në emër të banorëve të Lumësit kundër Pëllum Salillarit e kryebashkiakut të Kuçovës Kreshnik Ajdari, me akuzën për shkatërim të kanionit Cinec e burimit ujor të tokave të këtij fshati. Po kështu, Arben Kraja i SPAK ka kyçur në kasafortë kallëzimin penal që ka dorëzuar Arben Sheu i KLSH-s ndaj 5 drejtuesve policor në Tiranë, Vlorë, Pogradecë e Mirëdit, për abuzime procedurave dhe korrupsion në tenderët ndërtim e rikonstruksion objektesh të policisë. Sipas informacionit, në kasafortën e SPAK është kyçur dhe kallëzimi tjetër penal që KLSH ka depozituar për 4 ish drejtor rajonal të Aluiznit me prova për regjistrim pronash e ndërtimesh paleje dhe shitje trojesh e tokash me dokumente false. Mund të ketë shkaqe objektive, por konstatohet se stoket të bllokuara në kasafortë po lihen vetëm dosjet e korrupsionit të zyrtarëve të shtetit e oligarkëve, ndërsa të hallexhinjve çohen para gjyqit menjëherë. Shqetësimi nuk është pse SPAK-u vonon proceset, por perceptimi i shoqërisë dhe drejtësia e re po vepron kopje si drejtësia e vjetër, që i mbante qëllimisht stok dosjet e ajdutëve të pushtetit, derisa mbylleshin me procedura për tek kalim afatesh hetimore. Ka shenja se kështu mund të ndodhë me 8 kallëzimet që ka dorëzuar KLSH-ja, por edhe me 150 dosjet e lëna stoke pa veprim prej afro një viti, mes tyre dosjet e krimit me Teatrin Kombëtar, dosjet për tenderet e Erion Veliajt dhe 8 koncesionet në shëndetësi e landfille. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.